Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. 1272 u themelua mbretëria e Arbëris. 1431, në selin ushtarake të mbretit anglez në Paris fillon gjyqi cilësuar si më i rëndësishmi në histori që nga koha e gjyqit të Krishtit në Jeruzalem, gjykohet Jeanne d'Arc. 1440 u formua Konfederata Prusiane. 1677, në Hagë vdes Baruch Spinoza, 45 vjeç, hebre portugez emigrant në Holandë, ndoshta filozofi vetëm i përshtatshëm edhe për kohët moderne. 1842, John Greenough fitoi patentën e parë për makinën për qepje. 1874, Benjamin Disraeli zëvendëson William Gladstone si kryeministër britanik. 1916, në Verdun të Francës fillon betejë me përgjakshme luftës së parë botërore midis ushtrive gjermane dhe franceze. 1925, botohet numri i parë i The New Yorker, revista amerikane thuajse përjavshme, 47 numra në vit me reportazhe, komente, kritika, letërsi, satirë, karikatura dhe poezi. 1936, demonstrata e bukës shpërtheu në Korçë, e cila në historinë tonë ka hyrë si një nga revoltat më të mëdha popullore. 1937, lidhja e kombeve shpalli në nënshkrimin e marrëveshjes që ndalonte vullnetarë të huaj të merrnin pjesë në luftën civile spanjolle. 1953, Francis Crick dhe James Watson zbuluan strukturën e molekulave të ADN-s. 1958, Gamal Abdel Nasser sidhet kryetar i parë i Republikës së Bashkuar Arabe, Federatës së Egjiptit dhe Sirisë. 1989, SBA zbulohet një rrjet trafikantësh kinez të drogave. Policia amerikane sekuestroi një sasi rekord prej 450 kg drog të llojit heroin me vlerë prej 1 miliard dollarësh. 2007, kryeministri italian Romano Prodi paraqet dorëheqjen. Kërkesa e tij refuzohet nga presidenti Giorgio Napolitano. 2008, Estonia, Italia, Danimarka dhe Luksemburgu e njohin Kosovën si shteti pavarur.